Ndërtimet pas viteve 90 sollën për qytetarët kushte më të mira jetese. Një nga komoditetet e pranuara nga të gjithë mbeten ashensorët, veçanërisht në godinat e larta. Por përdorimi i pandërprerë ndër vite, mungesa e monitorimit, regjistrimit apo e kolaudimit janë disa nga faktorët që cënojnë sigurinë, duke shënuar në disa raste edhe fatkeqësi. Mirëmbajtja periodike e ashensorëve përbën një kusht për rritjen e komoditetit dhe uljen e rrezikut për banorët, një proces i munguar për më shumë se 30 vite. Drejtoria e mbikëqyrjes së produkteve pranë inspektoriatit shtetëror të mbikëqyrjes së tregut ka pohuar se regjistrimi i tyre ka nisur në mbar vendin rreth 3 vite më parë, por është një proces që nuk ka përfunduar ende. Ligji për administrimin në bashkëpronësi, i cili daton në vitin 2009, parashikon që administratori i pallatit luan një rol të rëndësishëm në sigurimin e ashensorëve, pasi është personi që do të nënshkruaj kontratën me kompanitë e mirëmbajtjes. Por në terren duket se ky ligj nuk është zbatuar. Në qytetin e Durrësit, mungesa e administratorëve në pallate që duhet të monitorojnë situatën është një fakt kokëfort. Kërkesat thelbësore të sigurisë së ashensorëve janë të përcaktuara në dy rregulla teknik, përkatësisht për ashensorët që janë në përdorim dhe të rinj që instalohen për herë të parë, ndërkohë që janë një seri faktorësh që diktojnë këtë problematikë. Ngjarja e disa viteve më parë, ku si pasojë rënies së zjarrit në një ashensor humbi jetën një 30 vjeçare, mund të përsëritet. Prandaj, regjistrimi dhe kontrolli periodik i tyre mbetet një hap i vonuar, por i domosdoshëm për sigurinë e jetës së qytetarëve.